përshëndetje për gjithë ju shqiptar anë mban botës ku na ndiqni dhe na shikoni. Përshëndetje nga studio qendrore Radio Televizionit Ciri Blu këtu nga Solothurni i Zvicrës nga zemra e Europës. Drita Saiti. Këtu e ndjej veten shumë mirë si në shtëpinë time. Thjesht këndoj sepse muzikën e ndjej me shpirt. Drita, këndoni në përdorshme. Kur të piqen e çerishi. Pra, ftojmë në skenë Gjelal Mehmetin. Kryetar i fondit humanitar i Kosovës lindore. Dhe shpresoj të keni jetë gjatë dhe programe shumë të pasura në të ardhme. Fillimisht kam qenë sekretar i fondit, mandej kanë po, në kuvend e kam po të arsyeshme të jam edhe kryetar i fondit. Moteja e shoqatës tuaj është të ndërtojmë 100 shtëpi. Këna ndimu 100 student qëshin e lapidari që ndodhi. Preshev Bujanovës Medveq. Medveq ka jetu mbi 5.000 banor, sot jetojnë mbi 500 banor. Sa këni fituar besimin? Unë kam dy firmat mija në Basel Zvicrës, e dojmë ma dhe unë tonë më tepër. Po pak më herë thëtë se një marrë dhe me muzikë? Po, kam binë se kam ndodhe dhe Preshevës. Po nuk mundëm të jalojmë atë luks politikanëve tonë bashkë, ata të vendosin si të dojnë vetë. Mu me mësëndu gruja, s'ka shansë. Ka shansë. Ne jemi gjithë njësoj dhe i kena drejtët e barabarta. Diaspora Show. Ne e sëllë një pra vezët dhe lugët. Vilma Nokaj. Mirësi gjeta. Qësa ko mërëni me fotografin? Fotografi e ka ma shumë se 1000 fjallë. Harru më dhe aparatin e krejt. Nuk ka një herë shumë keqë, pas e pak talent. Jo ndo. Ta bëjë një foto. Vilqen fotograf. Basketball. Daim Aliu. Daim Aliu. Po mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe këtu. Sa na shtanzem s'ashtë. Mi dama po fladitë shkoj më pak ujë. Televizionin në Syri Blu. Po ti shkon i kishëm rukova. Tret prizreni o mori shkoder. Nuk i duhet rakia, vetëm ujë. Preta demi zahir o vloje. Dhe rjavë në arshëm, gonë. Miru pafshim. Dashuri ku qezi. Dashuroj veç ku qezi.